Fusha e futbollit në fshatin Kondov është rrethuar nga beturinat, që hidhen nga fshatrat e tjera. Banorët e mbi 40 shtëpive që jetojnë aty thonë se beturinat po sillen aty nga fshatrat përreth dhe kështu po rrezikohet jeta e tyre, për shkak të nivelit të lartë të ndotjes. Ka kurkush i mirë në masa për këto beturina. Beturina që në para 10 vetëve jesën që këtu. Beturina si ta që i vanë pijuar që i fugën me kamion këta kurkush t'i folën, s'i folën. Si pas ti, fëmijët janë në rezik, për shkak se në munges të fushës së sportit, ata lozi në binarët e kurudhë që kalon afër shtëpive të tyre. Banorët kërkojnë që sa më shpejt të pastrohen beturinat afër shtëpive të tyre, pasi që dita dizës shishton ata, vetëm poshtohen në vend që të pastrohen. Kryetari i komunës së Sarajt Biky Murati para më shumë se një muaj, premtoi aksion pastrimit të deponive. Komuna e Sarajt, Këshilli Komunal ka miratuar plan aksional dhe konformativ planit aksional do të bëhet pastrimi i gjithë atyre deponive. Edhe pas këtyre paralajmërimeve, banorët thonë se nuk është bërë asgjë deri tani. Edhe pas shumë vetë iniciativa të tyre për pastrimin e deponive, ato përsëri janë mbushur, pasi që mbeturinat hidhen gjatë orëve të vona të natës.